إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فالدرمي إتكون الله ندور نتيش نمتريا دشفريمي ندور نتيش ييتا دفدكيا A i bëri njeriun të qesh, a i bëri njeriun të qaj. A i është që jep dhe a i është që men. A i është cili pasuron dhe a i është cili varfron. A i krijoj të gjithë krijesat dhe krijoj njeriun nga një pikuj. I vetëm është Zoti madhështis. I pa nevoj për krijesat dhe me gjitha të shumë për i robë për ti, buloj me robë me të mira e begati. Kushdon e pranon atë si Zotin e tij, kushdon e mohon. E me gjitha të rrezikun e garantoj të gjithë krijesave në këtë botë provimin të madh. I dha pasuria ti që i dha e pak për njerëzve janë falëndërues. I lavdëroj ata që japin, e ndihmojnë me pasurinë e tyre, e pa dyshim, a i është që i adhëroj dhe i ndëroj me atë pasuri dhe begati. I dha mirësine u kënaq me falëndërimin e tyre, me gjithë se është obligim për ta, dhe i lavdëroj me gjithë se në fund të fundit ata nuk dhanë vetëm se nga ajo që ju fali dhe ju dhuroj i madhi Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu e bërin ndihmesën me një pjesë të pasurisë dhe të mirave të cilat i fali Zoti njeriu dhe besimtarit shtyllë të fesë. Megjithëse aty nuk ka adhurim trupi të dukshëm, por se e latë një nga shtyllat e Islamit si provë edhe si argument faktik dhe shumë të fortë se në atë zemër në cilën hyn i madhi Zoti dhe hyn dashuria për Allahun Xhelleshanuhu, nuk mund të ketë dashuri më të madhe se sa për Allahun. E pra njeriu pasurinë e jep për Allahun Xhelle Xhelaluhu, ndërsa Allahun kurrë nuk e jep për pasurinë sado qoftë ajo. Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Me të vërtetë Allahu Xhelle Xhelaluhu ka mbim të pasurive të njerëzve dhe të vetëveteve tyre pra të shtjetrave tyre fal xhenetin, fal begatin dhe mirësinë e pasosur. Prandaj ata cilët i japin për Allahun Xhelleshanuhu, Zoti përmendi vlerat e tyre dhe mirësitë e tyre në tekstet e qarta të Kuranit famlar dhe në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam që ti tregojnë njerëzve se vlera e të dhënurit në rrugën e Zotit dhe në hapësirat e mirësisë dhe dobishme është nga gjërat më të përqyera tek i madhi Allah dhe mirësitë e kësaj vepre nuk sosin kurrë. Prandaj kushdo që të mësoj një shenjë për besimin e tij, pra sa ai ka besim të patundur dhe besim në Allahun Xhelleshanuhu, le të shohë se sa i fuqishëm dhe sa i lidhur është me sadakën e tij. Kush dëshiron që të falet mëkatet dhe të pastrojë shpirtin, le të shohë sadakën e tij. Ai i cili dëshiron të pastrojë zemrën nga smira, nga urrejtja dhe nga zilia, le të lidhet fort me sadakën. Ai i cili don që ta ruaj Allahu nga e keqja dhe nga sëmundjet në këtë jetë, atëherë të lidhet fort me sadakën. Kush dëshiron të ruaj pasurinë e tij dhe ta shumojë dhe ta shtojë atë le të jap sadaka për hir të Zotit. Kush dëshiron të fitojë dashurinë e Allahut Xhelleshanu të bëjë sadaka, sa ajo është bamirësi e bamirësit i don vetë i madhi Zot Allahu Xhelle Xhelaluhu. Kush kërkon dashurinë e njerëzve le të jap sadaka.
sepse ajo është ndihmesë dhe është humanizëm. E zemrat janë të lidhura dhe i duan ata cilët bëjnë ndihmesa dhe humanizëm. Kush kërkon dhe kush don që të ketë një vdekje të bukur dhe të mirë, të gjithë neve do të vdesim. Pra, por se prej atyre që do të vdesim, kush dëshiron që të ketë një vdekje të bukur dhe mos ketë përfundim të hidhur dhe të shëmtuar dhe të lidh shpirtin e tij me sa të kanë fort. Kush dëshiron që të strehohet mirë në arshin e Allahut dhe në shanun e tij sa të kanë sinqer. Kush do të lavdërojë vetë Zoti i gjithësisë ditën e madhe, le të japi sa të kanë nga ajo që i ka falë dhe i ka dhuruar Allahu. Kush do të jetë i sigurt ditën që tremben njerëzit dhe krijesat, le ta ndihmojë veten duke ndihmuar në punët e hajrit dhe duke ndihmuar njerëzit në nevojë. Kush do që të jetë falënderues për të mirat e Zotit dhe të hyjë grupin i cilët quhen falënderues ndaj Allahut xhaleshanu. Le të jap sadaka sepse sadakaja është falënderim ndaj Allahut xhaleshanu për të gjithë mirësitë që njeriu i përjeton. Kush do të zgjatet jeta dhe të ketë bereqet dhe begati në moshën e tij, le ta di se sadakaja e bën këtë. Kush kërkon që engjëjt të luten për të pareshtur dhe pandalur, le të vazhdojë të japë sadaka për Allahun xhaleshanu dhe do të gjejë engjëjt e Zotit cilët të luten për të vazhdimisht. Dhe kush do që në ditën e kiametit, në ditën e madhe, të ketë perdë në mbrojtëse midis tij dhe midis dënimit Allahun xhaleshanu, atëherë le të japë sadaka. Xhamati nderuar, të nderuar vëllezër dhe shumë të nderuara motra muslimane, Allahu xhelle xhelalu në Kur'anin famlar thotë: "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadukum al-maut fa yaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin." Thotë që arkazi Kur'anin famlar në momentin që njeriu i vdek, vdekja vjen vdekja. Në momentin që njeriu shkëputet nga kjo jetë dhe i mbyllet libri i veprave dhe nuk mund shtojmë në librin e veprave asgjë, pra nuk mund punojmë gjë tjetër, atëherë në këtë moment kur njeriu shkëputet nga kjo botë dhe fillon të shikojë realitetin e asaj që kanë besuar muslimanët dhe asaj që thotë Allahu xhaleshanu, dhe ajo që premton Allahu xhaleshanu fillon të bëhet realitet, i hapet perdja e syrit dhe shikon botën e gajbit dhe fshehtësisë, atëherë në këtë moment çfarë thotë? Dhe jetë mi thotë Allahu xhaleshanu për para se të vi momenti, jetë mi prej mirësive të Allahu për para se të vi momenti që dikujt për ju është i vi vdekja dhe t'je hapet pravë shtrimi për botën tjetër, kalojnë botën tjetër. A i thotë: "O Zotë, të lutëm, më vono edhe pak që unë t'jap edhe pak më te për sadaka se që kam dhënë, ose t'jap sadaka sepse unë nuk kam dhënë." Ndërsa na jetin tjetër, ja ju e ledina amanu, en firmu mi mama zërna, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a wal kafiruna humudh dhalimun. O ju që keni besuar dhe i thoni vetes besimtar, i jepni sadaka për Allahun xhaleshanuhu, për hir të Zotit i jepni sadaka, sepse do të vi dita, pra vjen shumë shpejt dita që s'do të ketë as tregti, s'do të ketë as ndërmjetësi dhe nuk do të ketë as shoqëri të ngushtë, e cila do të dojë di për shoqërinë vet, por gjithë secili do të merret me vetveten e tij. E me të vërtet mohuesit janë zullum qartë, thot Allahu xhaleshanu, thot Allahu me mirabë, thot shkyr, thot që i malli Zot nuk ka thënë këtë ajet, nuk e mbylli këtë ajet, dhe me të vërtet zullum qartë janë mohues, pra janë mosbesues, mosbesimtar. Por se tha me të vërtet mosbesimtarët janë zullum qartë, sepse madhën, sepse mundet që dhe gjithë të apërfshin dhe kjo ajet. E rëndësishme dhe këto dy ajete cilat neve i përmendëm, dhe për to flitet për aspektin kur besimtari shkëputet nga kjo jetë dhe kalon edhe shkon për botën tjetër, në botën e llogarisë dhe në botën që do të paraqitet përpara Allahut xhaleshanu. Interesantja edhe ajo e cila na çudit ose e cila na bën neve që të manitemi nga këto dy ajete është se me të vërtet Allahu xhaleshanu ka përmend për veprat e sadaka. Sikur më dash me thonë Allahu xhaleshanu që me të vërtet sadakaja është prej veprave që në ditën e gjykimit do ta ngrejë njeriu në peshë përpara Allahut xhaleshanu. Do t'i japi shumë suport dhe shumë dorë, sepse veprat janë shumëta, ka namaz, ka agjërim, sepse veprat janë shumëta, pra ka këndim Kurani, ka përmendjet Allahut, ka shumë e shumë prej veprave cilat njeriu mund t'i bëjë këtë jetë dhe quhen hyn kontekstin e veprave të mira. Por sa Allahu xhaleshanu përmendi këto dy
rëndësishme. Madje qenë ka nga gjërat cilat i japin shumë njeriu në ditën që do dalin përpara Allahut xhaleshanuhu. Kjo sepse pasuria duke qenë se është e dashur në zemrën e robit kur njeriu e jep pasurinë ka thyr diçka shumë të madhe në ikun e tij dhe vetveten e tij për çfarë? Vetëm për dashurinë që ka për Allahun xhaleshanuhu. Në mirë se Ibn Abdillah thotë ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, besimtari ditën e kiametit do të jetë në hijen e sadakas në vepra. Në ditën që të gjithë njerëzit do të hasin siklet dhe do të kenë vështirësi pa numër ta. Në hijen e sadakas do të futen vetëm ata të cilët e kanë pas shpirtin dhe kanë pas zemrën të lidhur me këtë vepër të madhe. Ndërsa Imam Tirmidhiu nga Enesi transmeton se profeti alaihi salatu wasallam ka thënë: "Inna sadaqata la tudfi'u ghadab ar-rabbi wa tadfa'u maytat as-su'." Me të vërtetë thot sadakaja e fik edhe ul mërzitjen e Allahut xhaleshanuhu ndaj robit, dhe ajo e largon vdekjen e shëmtuar, pra e mënjanon vdekjen e shëmtuar. E anashkalon vdekjen e shëmtuar, pra nuk mund tjetë ai i cili bën këtë vepër të madhe vetëm se njëri që do ta mbylli jetën në formën më të mirë dhe më të bukur. Erdhi një person tek profeti alayhi salatu wassalam dhe i thot: "Ja Rasulullah, i dërguar i Allahut, kam bën jetë këtë deve, pra këtë mjet, këtë kafshë më e dhon sadaka për hir të Allahut xhaleshanuhu." Atëherë profeti alayhi salatu wassalam ja pranoi sadakan, pra në interes të besimtarëve dhe të muslimanëve dhe të punëve të fesë, ja pranoi sadakan dhe i tha: "O vllai im, i tha, në ditën e gjykimit këtë që dhe ti për Allahun xhaleshanuhu 700 fish ke për ta gjetë. Ke për ta gjetë përpara Zotit 700 fish, jetë një do të jesh 700 ditën që do dalësh përpara Allahut xhaleshanuhu." Ndërsa Imam Buhariu dhe Muslimi nga Abu Hurere transmeton se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë: "Kush jep qoftë edhe një hur sadaka, qoftë edhe një hur ose një gjysëm hur me sadaka." Hur me rabije, pra që është shumë e vogël, ja kaq sa po tregoj unë tani. Ajo në ditën e madhe, pra do të jetë shumë e madhe. Sepse profeti alayhi salatu wasalam thotë: "Nëse e jep nga fitimi i sakt, pra nga fitimi i pastër, i cili është halal." E Allahu xhaleshanuhu nuk pranon vetëm sa atë që është e pastër dhe është halal. Atëherë thotë Allahu xhaleshanuhu e pret atë me djathën e tij. Edhe e shumon edhe e shumon edhe e shumon edhe e shumë fishon derisa kur dali për Allahu xhaleshanuhu ditën e gjykimit dha gjysa mali Uhudit. Subhanallahu, një vepër kaq e vogël, por se me zemër të pastër dhe me zemër të madhe, me sinqeritet për Allahun xhaleshanuhu, me keqardhje dhe me dëshpërim për ato që janë nevojë ose për punët që duhet bëhen për fenë Allahut xhaleshanuhu dhe për aspektet edhe për fushat e hajrit dhe të mirësisë dhe të dobisë, Allahu xhaleshanuhu e shumëfishon një hur më rabije vën samali Uhudit, pra ditën që do dalin përpara Zotit do të kënaqen me sadakan tonë. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا إِنَّا نَخَافُ مِنْ رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَاهُمْ نَضْرَةً وَسُرُورًا إِمَامُ الزَّهْرِ تَرَجَّمَ بَعْضَ الْأَقْسَامِ يَابِن فَرِيقَ اللَّهُ جَلَّ شَأْنُهُ cilësi të tyre, pra se si janë person i madh i Zot dhe si kanë vepruar këto këtë jetë, pra dhe si janë sjellë me sadakan, thotë dhe ata thotë japin ushqimin me dëshirë, me dashuri të madhe. Për cilin e japin? E japin për miskinin, pra atë që është nevojtar, e japin për jetimin, e japin për ata të cilët janë sklavruar, pra edhe janë në nevojë. E kur ja çojnë atyre ndihmën edhe ushqimin, thonë: "Nuk duam për ju as falënderim edhe as mirënjohje, sepse nuk kemi duke e bërë për ju me këtë punë. Neve e bëjmë vetëm për Allahun xhaleshanuhu dhe e duam falënderimin ose mirësinë vetëm prej Madhit Zot. Duam pra vetëm i gjë kërkojmë me këtë sadaka, që neve të ndërrujë Allahu xhaleshanuhu nga dita e cila është shumë e tmerrshme dhe është e dhimbshme, nga dita e cila do të ngrysi fytyrat e njerëzve." E Allahu xhaleshanuhu thotë Kur'an: "Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm." Në sajtë të sajtë vepre ka që madhe që ato e kam bërë vazhdimisht,
shumë. Pra mundet njeriu në këtë jetë mendojnë se të jetë ato që të mrehen shumë, por se ndihën që të dalin për para Allahu Gjeleshanu shumë nga ato që kanë mendu se të të mrehen shumë, të të shokë në vete që të tjenë shumë, por Zotin në arruj, edhe Zotin mos në bëmë neve për tyra asë të si dhe kur së të si. E lusë Allahu Gjeleshanu që neve në bëjë për atyre cilët, përfitojnë nga mirësit të ditë zykimit dhe të ndërohen një jetën pra tjetër që të dalin për para Zotin Gjeleshanu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin.
pas të reja në botën islamë. E me të vërtet ka pas të reja cilët kanë të rëndit në barë opinionin botëror, kanë të rëndit në barë opinionin botëror vlezër të ndëruar pra krimet shënjërzore që njeri ju nuk mund t'i imaginoj në vitin 2013 ndodhin në botën e digitalizimit dhe në botën elektronike sot që me sekonda mërët vesh gjithë shka se që përndohë. Kanë kalu pra shekujt edhe mi vjeqarët kur ndodhin të gjëra, por se sot që njerëzit thonë jemi në kohën e demokracisë dhe në kohën e lirisë dhe në kohën e modernizimit, ndodhin gjërat çuditshme cilat kanë trondit mbar botën edhe mbar njerëzimin. E ne me vlezër në derumë tek sa shohim edhe ndrojmë kanale televizive ose ndjekim në përmjet internetit lajmet që ndodhin në botën islame sot në Egjypt edhe në Siri, vlezër në derumë, shpirti dhe në dhe më zemra dhe në lëtojnë basa dhe sytë. E kjo vetëm thjesht pra për dashurin që kemi neve për besimtarët dhe për kiqarin që kemi për njerëzimin, vetëm për hatër ka Allahu të le gjelalu. Ne po fliqim sot për sa të kam pra se si duhet të bëjmë njëri tjetën e që duhet bëjmë në jotajri, ndërsa ne dhe shohim njerët cilët shkelin njerëzit, luftojnë me armë kimike dhe biologike, mira dhe vrarë dhe mira dhe plakosur sot. E kjo pa drejtësi pra ka akoma kështu njerëzish pa drejt që qarkullojnë lirshëm në përsi përfaqen e tokës. Unë ditë ju them diçka, sot me lejnë Allahu Xhelalu, në komiteti musliman ka dhënë orientim që në xhamit e qytetit Tiranës në fakt sot xhamit kryesore të bëhet lutje dhe për dhe dua, sepse neve kemi në dorë që të bëjmë lutje shumë edhe t'i drejtohemi Allahu Xhelalu për ato njerëz që janë nevojë. Shohim mirë ato njerëzët, shohim që hecën, hecën puna dhe hapet mirësia dhe hapet begatia. Mos mbroni, të paktën nuk duhet bëhemi kopraca dhe kurnaz, të paktën me lutje të sinqerë, pra ato njerëz se me të vërtetë është një krim shumë i madh edhe shumë i kopshëm që është duke ndodhur atje sot. Vëllezër të nderuar, ai i cili lutet për vllajën e tij, ai i cili lutet për motrën e tij, Allahu xhaleshanuhu i jaksën lutjen pra edhe për vetë veten e tij se ka siç po lutesh për vllajt tatë pra dhe për motrën tatë. Lutjet tona nuk shkojnë dëm, aty e dëgjoni madhi Zoti pranon dhe jep mirësi pafund për to. E lut Allahu xhelle xhelaluhu që neve të na falë dhe të na mëshirojë. O Zoti ynë, ty të lutemi, na ruaj neve nga çdo e keqe e vetvetëve tona, nga çdo e keqe që ka burimin nga shejtani i mallkuar. Na ruaj neve o Zot nga ato gjëra që na dëmtojnë neve në dynjan tonë dhe ajretin tonë. O Zot, ty të lutemi na shndrit الصلاة.